Me asoj në shpesh që 80% dhëtë përshin e intervjisës po fullit të trit, jo të personë që jenë me eksperiencë, se një person që i ka të redhët vetë eksperiencë, uh, ki ka me bisedu me të. Uh, po, si të trit, në e cilësojna që të dhëtë në 90% të intervjisës kryt për momentet kur kërë hen për i derës dhe i të ullishën karikë. Pse se ka të bëj me gjuën e trupit, gjuën e trupit të regën saj përgaditë një për qëtë intervjist, të regën pak uh, a ka pjesë introvertit, ekstrovertit, uh, mënyrën që shtë e që shkomunikon me ty, nuk do të thotë që është një anë ose tjetra mirë edhe keq, veç tregon diçka. Po problemi është që na e kemi krijuar një kulturë që hajt veç shkoç aty se ja del dyshysh. Kjo është një kulturë jo e mirë. Edhe na në momentin kur do të me ë uh, uh, caktu kohën ose kur na caktohet realisht koha për intervistë, na duhet me u përgatitur shumë para të ndërgjës, du të me më mësu për kompanin, du me di që ka bon kompania, që ka kisha më të në me bu për kompanin e tjera tjera. Mu përga dit pak me konkursin që o shpal, mi ledzu pak ta aman që ka e më në që se se kupta një përgjëtësi, hullum të e, si eshtë bënë një përgaditje dvogël të mëndshme. Kështu që kjo është ma pak ta atë që ka të, të mëndshme bu. Une keve ja të që që se dënë një intervjist në sukses, 80% e kalun vesh me para prake. Pjesa tjetër është pak muhabet, pyetje përgjigje, është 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 pak ë uh, në farë lloj teknikaliteti që dëshmë kalu.